Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Bashkimi i mirë, si kalove? Mirë. Mirë, urdhroni. Desha të thoshja për gjykatën apelit Vlorës. E bere gjyqi po ben 6 muaj, është vendimi e la në vend si që bere gjykatë e firit, mi po vendimin e se marim dot, që të ekzekutoj zyre për marimit të nuk është zbardhur vendimi, ka 6 muaj dhe nuk zbardhet vendimi. Shkuar atje, do të atërgojmë, do të bëjmë, edhe vetë kemi shkuar atje, nuk e di se qa bëjat. Pra ka 6 muaj dhe nuk zbardhet vendimi. 6 muaj. Lerit 2 dosje që janë atje, pëndarin e pronës, njëra për bëjmë 3 vjetë ca, edhe tjata për besion u shqimor, me vite për bëjmë. Po, ere kjo që jeshtë bëjmë vendim, nuk e di se ku për shkojmë dhe se ku kemi arritur neve. Kryeministri thot, s'kam që bëjmë e gjykatat, s'kam që bëjmë e gjyqtarit. Pse si je forcë inspektori lartë të drejtsis, më shtetje ligjore në përmjet parlamentit, që t'i japi një drejtim të punave, kush do t'i zgjidhim, kush do t'i zgjidhim në këto gjera? Unë këte nuk e kuptojnë, unë këte nuk e marvesh, se që aje është gjykatra ullë këshu. Tjatra bashkim, doja të thoshja. Po? Si Fieri, edhe Vlora që t'i gjojnë, edhe Lushja, nuk e di më tema, se që i Shqipëria, me një dorë njerëzës ne nuk ka një laborator spitali, që në tëtori Fierit. Po shkote privati, po, ku kemi forse në e bashkim. Ato pensionet e tona janë me fikatore, të shkretat e re. Ne se ku dorim këtu e, po ne ikme. 75, 76, unë, femë do 25, 20 vjetë, s'ma mirë mendja, kitë vete. E, ta shi unë kam njës, kam një për kam besa, janë me, i kam nga kim, me vendim gjukate, i kam në kujtësari. Ku kam unë forë që të bëjë analizat të tyre të privati, unë kam shkote privati, ka një mëre të tjerët. Për qyshve dhe që punë kësu, që jemi kasandisu në pikën më kritike, ka që jeshtë që shteti ju që nuk ka fare zemë me bisë për një laborator që në e thjerë, që të bëjmë në analizat, nuk e di, nuk i vetë do të emër, s'kam se që ati themë. Lukset e tyre i kanë berë për mrekullit të Zotit, që duke marrë vesh. Këtej njëherë në këta të grisurit me opingat të shkyra, nuk i herë sytë njëri me fare. Jemi të këputur të marruar. Unë ju falenderoj që silni këtu në vizimet tuaja nga realitetet që keni që përjetoni, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdhroni. Mëngjesi. Mëngjesi. Mëngjesi, zotë bashkim, bështet para folësit. Po? Gjypata e Vlorës është një tragedi. është një tragedi, këta nuk e di, këta punojnë për Asinë, më duket, nuk punojnë për Shqipërinë. Pse? Është një tragedi, jam ledhur njëzit më delinkuent, po si dhe parat nuk të marron punë, vla. Punojnë me vetë me ekspeser, me avokatës, do javë shparat që të marron punë. është një tragedi komtare, është një tragedi që si u ka të ndisëm ne. Këtu nuk ka zero drejtësi, s'ka drejtësi. Vete fiton gjithmonë ai që ka bërë dëm, nuk fiton ai që është dëmtuar. Është një fatkeqësi kombëtare, si do bëjmë ne me këto qeveri, me këto... Kur, sa ko dori kjo sa Liberisha, kjo është nëna e krimit, kjo e mbolli krimin Shqipëri. Kjo e mbolli të keqen e kombit, odhi kancerit. Kjo e mbolli drogën, kjo krijoj emigracionin, kjo krijoj kombin e shkatroj zdo gjë. Shkatroj ekonomi, shkatroj zdo gjë ushtri. Kjo është një trastar i kombit. Duhet të arrestuar sa Liberisha, i mirë me ta. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Si gjithmonë telefoni 0522-302-53 është vazhdimisht i kërkuar. Urdhroni. Mirëmëngjes, zotë bashkim. Mirëmëngjes. Desha flisja pak me ju për një çështje tjetër që nuk duhet ngaj punë politike, po vetëm për punë ekonomike, ku i thon fjalën. Urdhroni, lutem flisni. Kemi dëgjuar nga kryeministri që thot do ketë rritje rrogash për punojësit e administratës. Për disa kategori, në një kategori, dhe një ndër këto punojës administratës nuk po e përmend emër, po është shofer prefekti. Po. Edhe pyet juristin edhe aty në prefektur, edhe thot zotëri që punojnë atje, dhe thot, a kemi neve rritje rroga? Jo, thot, sepse ju jeni kategori tjetër që nuk hyni në këtë rritjen e rrogave. Se si është kjo punë tash? Janë punojës administrative këta, apo nuk janë, nuk e di. Pa ne desha të pyesja thjesht.
qose ka mundësi në për emisionet i Vanelli Vasili atë të mund të pyesi një diçka që ta sqaroj këtë punë. A është thjesht që shefi prefektit marrë 320.000 lekë rrok? Qartë, por janë disa kategori që marrin drejtë rroge dhe në administratë, jo të gjithë. Po mirë në administratë, po këto, a janë qenë punojës administratë, jo, nuk futen dhe futen, nuk e di se si janë këto kategori. Kam përshtypjen që quhen shërbime mbështetëse të administratës. Megjithatë, duhet të pyesim specialistët për këtë gjë, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem flisni. Alo. Mirëmëngjes. Përshëndetje, do të flas në emisionin Bashkimi? Po, jemi drejt për drejt me publikun, flisni ju lutem. Atëherë mirëmëngjes zotë Bashkimi. Mirëmëngjes edhe një herë. Në të emisionin. Unë jam një qytetar ose një qytetar për Prishtinë, edhe jam i indignuar shumë me fjalën. Jemi gati 30 vjet, që na i morë rininën, na i ndohë që fëmijët nga vendi, nga skamja e stilit. Vetëm duke filluar nga kina spitale. Spitalet tona jam gjatërë. Pas të spitalin e Pjerit, spitalin e imam, qyteti rajonal i Pjerit dhe spitalin e rajonal dhe është pa mjek urolog, nuk ke ku vetët vizitohet bashkim. Të bje një keke madhe nuk ke ku vetët vizitohet. Vetë atje për urolog nuk ka tonë. Nuk ka urolog, të të qojnë të doktori i veshkave. Ajo thot nuk kam të beshë, nuk tjetë edhe unë do ikin që më të thot. Nuk paguam të. Vetë me lekë ndohë për ku do veshë më bashkim. Njerim. Njerim, unë të lëndisëm, nuk e di si betë me të vendit të shumë. Ka kisha, përshëndetje. Unë ju falenderoj dhe juve që sini dhe ju këtë përvojë të keqe që keni pasur në spital, por duke nxjerrë dhe konkluzionet për realitetet që jetojmë në këtë mënyrë. Urdhroni. Përshëndetje. Jam një qytetare nga Pjeri, i bashkangjitem atyre bashkë qytetarëve të mi, folën dherë tani për spitalin e Pjerit, sepse unë kam folë dhe njërë tjetër për aksidenti që pësova, edhe ta në gjiri doktori me shembje, kur unë bashorti me tre brinjë të thyera, dy, një brinjë me dy vende dhe dy të tjera kësho. Kjo është një skandal. Ku të vesh vajtat e klinika private, doktor Zefi që vjen nga Tirana, bravo i qofë, e falenderoj pa fund dhe mirësi pa, sepse a i manzori sakt. A i sa ka tre brinë të syera zonjësa. E si ka mundësi doktori, u manipulua në ata që në aksidentuan, edhe mori lek, edhe nuk në i ashu. Qare është kjo? Ministre shëndesis nuk e shikon spitalin e Pjerit që është bërë bërnut. Ku do vemi? Një analizë të besh nuk ka. Vetëm të privati vajta dhe këtu. Po ku, ja rritim do të pensionista me lek, 72 vjetë, ka ndej me shemja, hajt, e ndzori si, nuk di se si të them, nuk di, jam shumë e indinjuar nga i doktor. Po dhe unë ju falenderoj që... Shumë faleminderit për doktor Zef, Qunin, që vjen nga Tirana dhe me një mirë pritje shumë të mirë, me një mirë sjellje, e falenderoj pa fund. Po këtë do të isha që ta gjeni në spitalin publik të sjellje, apo ja? Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, lutem. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shqy që më kapëm më në fund, mas ka që kërë. Urdhroni. Unë duat të flasë për policinë rrugore, zoti bashkim. Po, qëfar ju ka ndodhur? Para një 10 ditës, ka qënë ditë e rinte, policia rrugore, në çdo hap ndalë qytetarët dhe ju bën presion dhe në fund mori lekët dhe nuk preu asnjë dokument. Në çfarë zonë ndodhi kjo? Ka kjo ka ndodhur në zonën e Lushnjës, në ditën e rinte data 20, para ditë 3 policë morën nga 10.000 lekë. Dhe nuk pren asnjë. Dhe njëta ditë në zonën e Tepelenës, në ujin e Psotës, përsëri dy policë hap krauni ka. Dhe i preu vetëm 10.000 lekë të vjetra dhe 20.000 lekë i puti në gjep. Më duket se është hapur një metodë shumë e keqe këtë policisë rrugore në për Shqipërin. Për mua, ministri urgjen duhet e heqë policisë rrugore. Në qofë se shikoni që në rrugë
Polici ka ndalur qytetarin, dihet aty është korrupsioni. Kam par me sytemi vet, atë ditë dhe s'kam për të arruar. Jam munduar të marrë disa herë, po është e pa mundur. Dhe më në fund, edhe pse zhvon, kanë kaluar 10 ditë. Po është një praktikë pra, që ndoshta vazhdon akoma, korruptive. Unë ju falenderoj edhe juve që sillni këtë mesazhin tuaj. Sigurisht premtuar që nuk do të shikojmë më policë në rrugë, por do të gjoba do të jenë me do të vinë në adresën e shtëpive etj. Si këto, por me sa duket përsëri janë thjesht premtime. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më jap një nderuar zotë gazetar. Urdhroni lutem. Ne jemi një banor ndërroqe. Po. To janë bërë shtëpijet e tërmetit, mi fjalë na e kanë marrë pakën. Bile për kondër zi kisha dhe 700 metrë serë që kisha bërë ata i prisha se do bëjshin ndërtimet në fa prezidenti firmës prisha se do bëjmë ndërtimet kam bërë kërkes në bashki ka 20 nuk kam dha se dom shpërblimi kam shku kam bërë kërkes prap ke zyre dhe bashki se tje ke ka zjetalje ku ashtë aja tje kam bërë kërkes me shkrim mas i muim ka na 2 persone kanë verifiku mi fjallë që e ka është bo në shpija së është bo në bloku së është bloku pa këtu që në bloku që e ka zonë gjithë ta ka fa si përfundim prap me bin përgjigje që nuk ke dokument shpronësimi pa ku të mërë të dokument shpronësimi mu shkohë bërë në kërkes u shtajti më mërë ta ku nuk ka punë sa më mërë individi privati ku të kami një që ju lutëm, ke ju kom besim shumë shpresa. Po, unë ju falenderoj edhe juve që sensibilizoni, sigurisht duket absurd kjo qëndrim i shtetarve për problemin që ngrini ju. Urdhroni. Alo. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje zot bashkim. Urdhroni, lutëm. Unë nuk e kuptoj se çfarë halli kanë këta me këto pallate që janë të bëjnë në Tiranë, më burr. Se të bëjnë gjithë pallatet që janë bëjnë, ata pronarë që kanë pas a një dikur në djetë o të matë bove për frishe në kështë Kiprit, jo sot, për nga në felishe dhrim sot, edhe pankohen për ata, po për në madhe vjet i shenjë, i shala nuk gjenë i tërmet me në gjithë gjo, për tjetër bëjnë që dunë, se shqipën të rënë ti, mush me marajër, mush me frym, vetëm dërsh më i dajtit, atë mush është marajër, se unë e ti imi mush e tre e tani, që që për tjetër kënë kanë gjithë pa ajer atje ka maru gjithka nuk jetohet jo në Tiran pas Tiran asë një vend tjetër në qendrat urbanistike nuk jetohet vaj me detë mrapa kur më zhvjedhin dhe tupat gazi sigur ka qënë gje në zonën e Durrësit që vite era gaz nuk e di se ku ka është përsy era gazit a ishte në Porta Romana a ishte tjetër kënë nuk di se ku ashtë atjere përpune energjisë elektrike ta bi 400 kW të shkryje shmimi pikë sigur ka qanë sigur ka thënë kryministri se këta unë hargjëj 5-6 metrë kubë në dijë mërë drun edhe të vejnë sëbët sigur ka qanë në kodë përbashme edhe të vejnë edhe ato që kim pas bëme jo gaz që i thonë sot po me vajgur lajt me vajgur atë e të shofin edhe shofin se kanë gjetë gratë e vajzat duke vohë thësat e gjatë ka 5-6 cm dhe cm me shërbetor, me zleqar edhe nuk djetë gjënë asë e kuha fëminja, asë e kuha prindja, asë e kuha plaku e plaka kanë djetë të gjitha jashtë gjëllëj vëmenje më knashin kërë kanë bërë shërbim pleshe, kanë marrë një 2-3 plesh jo ke klani, jo ke të kanalet e tjera televizive sa bukër e dyjnë ene nuk e kuptoj se si e dyjnë ka që bukër punë në fashave përgatitin studio e dërdim televizion e ka lukë shëmi zotë i bashkim Faleminderit Urdhroni Mirëmëngjes Urdhroni lutëm flisni Mirëmëngjes Mirëmëngjes dhe njërë Urdhroni Luroj për emisionin Faleminderit, qëfar do të themi sot? Qëfar do të themi? Do të themi për varfërin për pa vetëm ulni zërin e televizorit se ju ngatëron bisedën pa është një kusht për të bërë një bisedë normal pa pra për varfërin për papunësi
që i linë plisht vetën. Për këto, gada cila që ngrinë këto, me paturësin më të madhe, tonë që janë bërë pa leje. Kush mund t'i kaloj një nga hundët këtyve, qeveritave, të bëjnë dërtime pa leje? Këto janë dërtusit e parë që bëjnë dërtime pa leje, qeveritja e sotshme. Po? Pra, sa i qeverije e këti kërmje njësri, mos i besoni se do rritën pensionet, se do rritën rrogat, se do rritën invaliditetet. Ky invaliditetet është duke i nequr. Njëzit në varfëri, njëzit po ankojnë që s'kena shtëpi, njëzit thonë që s'kena buk. E rjën velia thotë kena ndërtu shkolla, ku në për shkolla janë përfaqet të zezë. Shkollat vinë që të ndërtoshin e turi paroshin në stinën e Behari, por tashin në shtator në pëtëtor ku ka fillu shkolla. Qëfar qeverisje e shkjo? Pranaj, qardo që të pëmtoj kjo kryeministër, mos i besoni. Kjo është një hakmarës. Ashtu që e bëmi rënjus 24, shko e prishi. Qas prishi, misot Spartak Brea, Spartak Brao, kjo është hakmarës. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju mendimin tuaj ashtu siç e keni, vazhdojmë të shfrytëzojmë këto pak minuta që kemi për ditën e sotme. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, lutem flisni. Mirëmëngjes. Ju dëgjoj shumë dobët. Jeni duke folur? Po, me bashkimin po flasë. Po, flisni. Dëgjoni, flasë nga Lushnja. Nga Lushnja, po? Nuk e di. Flasë nga Lushnja. Po, u li zërin e televizorit, zonjë. U li zërin e televizorit që t'ju dëgjojmë mirë. Se më shumë dëgjoj zëri televizorit se se ju. Flasë të bashkia në Lushnje, kam bërë disa herë kërkes. Për shfarë? Nuk e di, më dëgjoni, kam bërë kërkes për një rrugit kundan shpia përdhese me palatit, është rrug shtetërore, e ka zën shpia përdhese, dhe aty tani, po bëj vite e vite, jo e ka bërë me anë të ish kryetarit që ka qenë, Fatostushja ish brenda tani, e ka marrë kjo vajza, unë nuk e bëj dot atë punat jeti, këtë drejt, dhe kërkesat vend të rajoni, të një oli, ajo i gris. Nuk i qonë ku duhem qërë mëtej. Kur vini tani të kato ndërtimet paleje, ato zyra, thot nuk ka dhu mua kërketa. Po për njës lek, po vi për shikoj situatër. Eshtë beter, gëster, një të tjetrin dritare. Ka hillë dhe vindat cipër. Si do t'ja dhe i të dhe. Nuk më digjon asë një, jam një grua dhe. Pra... Një janë larkë dhe unë tani nuk rritot në shpintime. Kanë arritur sa më vjedhin, sa më prishin së raqinetë, sa të janë pas palatit, dhe më njitët të i do të shpishtë dhe të dritarja banjës, dhe tëra. Nuk e di, nuk e di. Qartë, dhe nuk gjeni asë i zgjidhi atje në bashkinë? Nuk kemi asë i zgjidhi. A do të shkoni për sërgjit e njerë pasi keni bërë këtë denonsim publik? Kemi bërë përsin polici, erë në shikuan, pasaj në mërëva nuk e di, jam busën gjithat me lepa të pasë. Pas të i prononcimi publik në televizion, sigur të shkoni dhe njerë në bashki, që sigurisht dhe ne do të ndjekim që është jentuaj? Rovshë dhe inshallah. Po duhet të shkoni dhe njerë atje që të komunikoni me bashkin, ndoshta do të gjeni një përgjigje ndryshe. Shfrytëzojmë dhe këto 3 minutat e fundit që në kanë mbetur për ditë në sotme. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Do të bashkim jeni? Po, mirëmëngjes. Kam një problem me bashkimin e Durrësit. Po, çfarë problemi keni me bashkimin e Durrësit? Kam një vit që du me bëjnë të fushë për para shpije. Po? Ka policia, me kanë bloku,
i kam shku dhe kretarës në zyrë për një vidi. Edhe i kam bo kërkesa, jam qu letet e gjitha. Më sa shofun, këtu është i korupcion i matë, i gazet i matë, nuk me nështë. Po, më falë, qëfar keni bërë për pare shtëpis që ve ka blokuar policia? Një gardë dhe thusë, një brez betoni, 50 cm dhe në rjetelja, zjo tjetër. Edhe me bo një posë, për një kafshë në shpi. Po, a keni komunikuar për të marrë leje për këtë gjë? Kam komunikuar me gjitha, i kam qohë me letra, me gjitha gjëhet. Po, dhe nuk me një përgjigje. Dhe kemi jam i pako që në temë dhe i smurë. Nuk mund i turëm sa i punë. Në qa zone jeni? Në qenë administrative ishëm. Se zakonisht marja një leje bëhet online, bëhet... Ne, bëhet leje, po si smer mundimin me që një specialist, gjanëm, apo do kjo që të bëjmë vetë gjyqësia, nuk e di se që... Po një minutë, ju keni bërë kërkesë zyrtare, apo thjesht ankesë? Jo, ora kam bërë kërkesë zyrtare, i kam shku dhe në zyrë, kam nejtë një vëndet e në zyrë. Mi pravi, për nuk bërë në tje në zyrën e kryetarës, keni bërë online, keni bërë në linjën që duhet... Ja, kam bërë i gjithë, kam bërë në mesajë, se gjohë fare dhe se gjithë minjë. Kemi dhe një minutë ko për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdroni. Urdroni, minë gjithë. Ju lutëm flisin, se koha kalon. Kemi dhe pak sekonda të e pamundur për të bërë biset normale, për të çuar atë deri në fund, që ju përfundojmë këtu bisedat e ditës së sotme. Ftoj regjin të vazhdoj me informacionet e tjera.